Emisionit edhe juniorat, mjalë toza edhe zotri Gorilla, Godzilla, që shpithojnë se sop janë gjithë një emrin mjekër, so Gorilla, Godzilla, se su një roshën fije. Erdhëm të pjesa intervistës edhe sot e kena Granit Hysenin, është një personaj një shokione, që e kemi pas edhe ma përpara në Reload, po shumë multitasking, këtë me thonë, merët me muzikë, fotograf, dentist, a thash sak, dentist. Do me thonë, është një person multitasking, përveç pjesës kongve, mune me folë edhe për fotografi, edhe për pjesën që është edhe dentist, qka bënë saksisht, profesionin e ti, kështu që të natë ka pak e na me i prejkë sot, Granit, që shqiema së pare. Falenderit, mirë, mirë falenderit, si në shpjetime, po më dhije në rahat, komod, pronë stafit, të të vëdugazinit, knatësis dhe herë. Po, pak më arët, unë mundoj shami thonë Granitit, se unë si, alo, si qike vogël, si qike reri lodit, të thësha Granit, a e mirë, a ku do më rajtë këta, po unë në shpitam jo, në shpinë tam e jo më rida. Por, alishtu në karjerën e muzikës, mund thëmë, lirë shëmë e kam njësë me TV Dugazinin, Radio Televizionin Dugazinin, qësh ditën e parë kur ka startu si projekt. Dhe normalisht... E të në dhe qësh është zhvillu dere ditët e sotme. Granit, përveç që këna munojt të shumë pjesë, konga jo të mare, është As në mendje, një super kong. Faktikisht, sa dit ka prej që është lansu? Nuk ka shumë dit, do shta një javë, prafërsisht dy javë, plus minus ashtu është. Dhe si audio registrim është bërë ma heret, po pak para pandemis është realizu. Dhe në atë kohë unë kam mëndu që të realizoj edhe videoklip, mirë po ndolli pandemia, u bloku unë, si që blokum, gjithë jemi dëshmitarë të saj kohë, dhe tani pak undim më shlirë dhe thamë, vazhdojmë projektin, mos ndalim, jetë atë letë vazhdojë, ha kuta. Je dhe antari With Life Albania, fotograf profesional, nanën tjetër mjerë që dhe muzikë, cilin e dëmë pak ma shumë? Po, unë muzikën... Flatë flanë. Unë muzikën e kam startu qysh fëmiri, do më thonë moshën 5 vjeqare kam fillu të mere me muzikë, mund të them që është pjesë genetike e të rashëgume prej nanës dhe për dojes, për e ty në kam të rashëgu mungesën e flokve dhe zonin. Kurs edhe gjatësine, se më familjen këti ka baba janë i pak ma të shkurë të rrët. Po, ata kam flok shumë. Pak shakon. Sa dush, ajgore. Do më thonë, moshën 5 vjeqare kam fillu që të merë mënyrë profesionale dhe mund të them që profesioni jemi parë ka qenë muzika, ku dhej vonë kam bjetu ndoshta për muzikës, kuptohet stomatologjin, fillimisht e kam njësë si laborant dentar dhe pastoj si vazhdova stomatologjin duke marë parasysh se dy prindrit dhe vlaun e jemi familjes dentistash. Pastoj vazhdova me në kohë ku unë filova të merë me dhe me muziken, unë interesova shumë dhe për fotografin në atë kohë, se u duke mi bo fotot për postera, për reklamat të ndryshme në atë kohë, dhe më interesonte, më intrigonte se si është fotografia, si me zhvillu. Se gjatë kohës kur fillum në stomatologi, atëre u fokusova për me i argumentu pjesët klinike dhe njësa rukëtimin si dental macro fotografers. Nështë të nga përdojnë pak prej konceptit të bisedës sot që a këna me folë, të rëkëm a ke marë vakcinën? Vakcinën nuk e ka marë se këm kalu Covidin. E në të e merë, cilja këm e kënë hapi parë që i këmë e bo ditën tjetër masi që e merë vakcinën? Edhe këte e mape të muzika. Hapi parë ndoshta do iki deri në Greqi, në Kërkini, që të fotografoj pelikantë. Ide e mirë. Këto kime bu ma së vakcinimin. Në ndaj që kjo në tjetë. Përveç... Bashk me miku në tim, Jetmir Trëshani, një mik shkodran, ku unë i them vla. Dhe kam një shprej nga aji, ku thot vla unë të bon nona, nuk e ka e qënë, ku se shokin e zgjell vetë. Që unë e kam zgjell ato si vla unë në post. E kita unë vla, për ndryshon për bëjthirje zë ti, e do në shumë fotografin, dhe për bëjthirje krejtve me bo pjesë e grupet. Wildlife Albania Photographers. Po, Wildlife Albanian Photographers. Wildlife Albanian Photographers. Që do të dhëtë bota e egrë e botës shqiptarën. Okej, mundën mu bo pjesë ati grupi, po këtejme dhe njerë të konga. Pa tjetës e të konga. Te asë në mendje, se dola pak one jashta konceptit muzikës, po pa ata qëfëmi ditë edhe do pjesë tjera tuat, pa ata qëfëmi prej kitë ka pak. Të rëko
flëm pak për bashkëpunëtorët të projektit fundit edhe... Konga është balad. Është e freskët, po. E freskë, tekstin është merë, me tekstin ka realizu Jusufi, Qufina e thirim, se në pej zakonisht i shkurtojmë emrat, caki, baki, maki. Shkurt. Shkurt. Për shambull, amrën tam s'kanë të shëthirin shkurt, se Rida, kom, kështu që? Si? Rida. Emre bukur, s'ki nevoj me ndryshu e, kështë që e lene kështu që e kje. Dhe për muzika është këtë desë Valon Biba, kurse orkestrimin dhe regjistrimin e audio se ka realizu Gjens Hyseni poshtu në studio tina. Me video regjistrim është të marë Mars Production, një kompanije rref filmike, në krye me Jeton dhe Meriton Dajokaj. Janë dy vlezër që punën shumë. Sa bukur përdoket edhe këto mrapa në këto momente që po e shojmë edhe projektin e ri, një super projekt edhe pamjet mira, kreative, ta mën për balada. Jena mundu të paracitje ma filmik, që të ndërtojmë një ngjarje brenda një koncepti, mës paracesim ekstravagant, si jo të veshës, jo makinave, jo më thashatin. Thjesht jem mundu që të paraces një ngjarje, në brenda një objektit vjetër që ku ka egzistu shiftin atë kohë dhe kam pas kujtimet e vetat dhe pas taj ka ardhë paprit mas në darja. Këngëtarin këtë rrasë që unë kam lujtu dhe artistin, vi i mërzitu në shpinë vjetër, i gjej objektet e njëta si që kemi lanë, marë kujtimet e vjetra, më kujtohet, dehem, filloj e këndoj e shkruj kongën edhe në fundë dhe shofë që nuk po këthejet mu, iki. Dhe në titulli kongës, asë në mendje. Në mendje nuk ka shku që do me mlonë këtë rase. Asë mendja nuk më ka shku pjë të regoj. Asë mendja së më ka shku. Hec, bre. Hec. Bona aktin ma të mërshëm këtu pastaj, djega komplet kujtimet, në fund heka dhe unazën, që kam pas shumë shërë që kom e kunazën, dhe djega shpinë. Më sëmë thuj që dhe unazën e ikja. Në videoklip. Po, në videoklip, ju jem ta më puna në videoklip. Për ndryshe e kështë të realizu një super profil familjar, pak ma erët një foto që ma të rëgove, më pëlqej shumë. Një super foto dhe më duke që s'pat ashtu s'ke shumë e plastifikume. Në shtajt, ka fotografë që përdorin shumë Photoshop? Unë personalisht mundona t'i ikim përdorimit Photoshopit, edhe pëse është e pa mundur, se sot dhe nuk ka mo që t'lahan fotografit që shion la në aspektin filmik për para. Qëtë në primjet Photoshopit i regullon ato balancin e dritave, në gjyrave, këto. Por shumë pak ndërhyjnë në fotografi, mundona që t'ndërhyjnë shumë pak në fotografi. Kjo më kaja, mund më thajnë është pak një lejsmundje profesionale, përshkak se të unis për rasteve klinike ti, kur t'i fotografon rast në klinik, po ndërhyjve nuk është më rast i klinik. Ki po ndërhyrje. Kështu të më kam, kjo shpërhim kam betë edhe në botën e egrë, kur ti nëse janë ndërën gjyrat, për fjallë a bjën flamingos, nuk kam mu flamingo. Po, edhe kështu të në fotografit portret, mundona që mos të ndërhyj me Photoshop, po të pakten, ndani pigmenta në diçka që nuk shkon për syja të mund të heqë. E ta shtregom diçka, që është mërim një përtheku krejtë? Krejtësare, që është mërinë me i përtheku? Njëri u veç a donë, në qofë se donë krejtë i realizonë. Në qofë se donë... Po, i bon krejtë. I bon krejtë. Në qofë se zdonë gjithë mund kom në konë johës, po kom kohës, po kom kohës. Se pak marët kur bërë mua betë, kur më tregove që merësh me disa profesione, thash që është mërinë, bile edhe ato me i përmbledh krejtë mërana krejtë ditës, shu që bravo. Unë më ndëzëm që edhe një rezultat për suksesin, pa diskutim që ka dhe familia, përshkak se ajo është pjesë që të mundohet, më dhe dhe të telefoni, kush për tirë? Ta shohë. Hajde të shohim kush për tirë. Pacienti. A, pacienti, okej, tash nësë shohë që jam u lajmru me njerë. Pacienti në këtë rast. Në të s'ka dhe të cërë problem, dhe risa na bojna ma betit, në trekujnë regjia kur edhe veç mundëmi me... Veç kur të vim të fundi emisionit, e diskutum pak marët për veç projekti të ri, të presim tash pak edhe dirisat mërë frym, se është i frest edhe të kemë ndosë marët më njerë të na dhe me folë për kej detajet e kongës edhe klipi të ri. Që shpëdo këtë muzika, kështo, se shfa plan e kim pjesën e muzikës? Para, më fani të lutëm, edhe pse jemi në transmitim direkt, më duda me ndonë telefonin. E së është problem, dalje telefonin një është lirë, dhere sa, ose vetë zilën janë alim, kështu a? E kam dalë, po të vibrimis përbërë, nëjse. Së është problem, e së është problem. Unë,
aspektin e muzikës. Ose se s'po lajmëro. Por ato i ndjem pyresit, s'po lajmëro. Aspektin e muzikës, unë e para se të filloj specializimin e kirurgjisë orale, eksaktësisht implantologjisë, unë jam kam qenë me një angazhim të tepërt madh në aspektin e muzikës. Gjatë kohë specializimit e kam, nuk e kam lënë, po e kam frenu pak angazhimet. Dhe tash me që jem shliru pak, mendoj që t'i rikthejmë për sëri me projekte të reja, kryesisht t'lo kongë të bukra. Jo që t'mere mu me dasma që shë jam marrë një kodë gjatë, po të realizoj kongë, shu që kjo është e ardhmja e muzikës, sa i përket pjesës tine. Dhe të dasma jo, po nëse t'i rindikon me këndu, më na imbra me muzikore, shkon. Më fali, e martu me? E feju me jam. Ndasën tonë dhe mund të vi. Okej, u kryu ma në fund, edhe na e kena pasë shumë problemet fiumin tem, kush më ardhë dhe na këmë ndasëm, kështu që apëshe, në të rëtuna ndjek liberiari, u kry puna, e gjëtën personin që këmë ardhë dhe na kënu, është granit, ndasëm të na. Bravo, e gjëtë da një problem. Shumë ma, më zdaro. Unë këtë probleme kam pasë për veti, që atë dhësh. E gjëtë da një problem shumë të madhë. Po? Edhe që kem të folë. Po, qështë tani na kemi realizu, kam realizu kongë të reja, që është pjesë albumi që do vim në vazhdem, po e kam plan që t'ju realizu videoklipe, se pa videoklipe nuk pe ka vlerën e madhe. Plus, janë një projekt i ri me Covera, që është realizu nga Maestro Faruku, dhe edhe ja pritë shumë shpejt që dalë. Me dalë. Me dalë. Na i dalë të qka? A, hallo, vishë i të gullu? Jo, nuk jam përcaktu të datat. Edhe vishë me që, kure e ki momentin. Nuk jam përcaktu të datat. Nuk e i përcaktu të datat. Do me thonë për planet falem, për pjesën e muzikës falem, qka kime pru shumë shpejt. Am të regove, që është po do këtë muzika, më përgjithsi? Sot. Sot, po. E kompjuterizume shumë, e banalizume në tekste, mjerisht, edhe shumë... Nuk është që po të pëlqanë shumë. Është ndru, është ndru gjithë shkafe. Fidojmë edhe këtore pere. Jo, shumë mirë, unë e respektoj gjdo zhëndër të muzikës, po edhe në zhëndër të muzikës mund të gjithë diçka, dhe më thonë, ka të mira. Po, sot, ma shumë o të duk, se sa po vlerësohet aja, që ka duk më vlerësohet realisht. Kështu të është. është trendi, du të me ndjek trendin. Du të me ndjek trendin, edhe me vazhdu. Me cilën po merë është pak ma intenzivesht, në më tonë po mduke që prapë jemi të pjesa si dentist. Stomatologia është buke përdiqme, unë qona me në gjezeret ora 7, në ora 8 veç jemë vend punës, e përfundoj në ora 8 mramja, se ka rrasi që edhe në 10 e kemi përfundu. Pas të pjesa që në mbetet është ose editimi fotografive gjatë vikendit kur të realizoj, ose mere me studio me muzikë. Tregove për kongë, Covera që kemi pru, a ka me pas në ajri përpunim? Po, unë për epi një detal të vogël, në këtë Covera unë e kam testu vetën me një zhëndër komplet tjetër, jo rap, po kam zhëndrit rock ballad. Rock ballad. Dhe mendoj që ka ndonë mirë. Interesant. Mendoj që ka ndonë mirë dhe jenë të pëlqyë, ata që kanë dëgju që i kanë dëgju Covera, kanë thonë që, oh, pas ke bu ma mirë se ata që i kanë bu. Jo, nuk është ashtot, po jena mundu që të pak të në ti afrohëmi. Po më duke që minuta të vishë nga kanë shku, apo regjë, edhe 2 minuta i kemi, edhe për 2 minuta pra, po këthejmë edhe njerë të kanë nga fundit, po besoj që komentet kështu të para i ke marrë të mirë, ato e marrë parashtysh që i marrë që i pjesë e muzikës, ki njerës që dojnë, nështë edhe që i ki besnika. Unë i falenderoj gjitha të njëzve që kanë ndjekë projektet e mija, por... Vështë të dëjtojnë pacientit. Vështë të përfundojnë në intervjistën edhe... Kam u lajmë në granitim e njerë. Jena live për shëndetje për pacientin. Për pat të lajmë rohët. Dhe... I falenderoj gjitha të njëzve që më kanë ndjekë projektet e mija dhe njerët ju kërkoj falje publike që një kodë gjatë nuk kam sërvu më kongë të reja. Dhe nga këto ditë, besej që do mundohëm të aloj burgjin. Granit, shumë sukses e ty. Faleminderit. Me projektin e ri, edhe të pres prap, tash pas kemi pru Covera, pas kemi pru Kontreja, kështu që në si shika vogële showbizit, pres prap këto. Respekt, faleminderit shumë. Edhe për muzikë, edhe për çka dush. Ju faleminderit shumë, ju faleminderit shumë. Regjër, shikus dhe gjus, në ardhëm edhe më fund Reloaded, e patëm shokun ton, Granit Hysenin, që na foli për kongë në rejë, se ka njëtë po abit në spodjam të njëshja, të treshja, zdi qka po ndodhë kështo, është edhe djo
djali kamermani unë i ri që sa në kartë që shëpat e amënë se të haruva. Arbënori. Edhe u kryri lodi për sot, se për najzira, po aqit një ditë bukur edhe shijem prap nesër. Se nuk pështë një letë për njëve.